Fillimisht dëshiroj që të theksoj një gjatë tjetër veçantë, pa kam një knarësi dhe një ndërë veçantë që këtu para jush të prezentoj ekspertin me renome evropiane dhe nikosisht mikun tim të nderuar, doktor Ramadan Jasharin, I cili në vitet e 90-ta ishte një kirurg I shkëlqyshëm abdominal që punonte në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe që nga viti 1992 Dr. Ramadan Jashari punon në Belgjik, në Bruxell, në një klinik që quhet Sint-Jan, dhe me profesion tani më është një kardiokirurg I spikatur, I cili njëkohësisht është edhe drejtori medikal I Bankës Europiane për Homeotransplantant, që merret me përpunimin dhe prezervimin e valvulave dhe arterieve humane të kriopreservura. Faleminderit Neç, faleminderit Këshillit Organizativ, për privilegjin që më dha të prezentoj këtë punim. Komiteti organizativ në shkë aspekti dhe mirë njohje, kështu ka pregatit një dhe këtë në tani. Më falenderoj gjithve dhe shpresoj se edhe vitet e tjera do të organizohen si pasi.